Vetëm pas pak do të shohim disa foto vërtet të këndshme të yjeve në plazh. Ka publicitet Adora në klipin e tyre më të fundit Gongo. Ndërkohë ju vazhdoni komentoni në faqen tonë zyrtare në Facebook Select në Top Channel për sa i përket temës së ditës, ku do t'i kaloni pushimet tuaja. Ka pak minuta publicitet deri kthehemi sërish bashkë. Dëgjuara për këtë javë në Britaninë e Madhe, tani ka publicitet. Official Singles Chart edhe për këtë javë ky klasifikim ka patur ndryshime, por për të parë se cilat janë 5 këngët më të dëgjuara në Britaninë e Madhe, i shohim bashkë.